Cila u konë shkolla që këtë është me arrit lume? Politika. Do të me hina për emisione, do të me shkuna për oda, për më njofë mas pari. Shakitit kryma se psetin politik, qa jep ti Kosovës. Apo na të regon pak për Big Brother, që vendose me hy në Big Brother? Ose cili u konë qëllimi, se gjithë e cili që hyn me najt të paktën që e ka një qëllim, dënë me arrit diqka. Shiko, une pjesën e Big Brother e kum po paka shumë, kërë merë ftesa për me hinë në Big Brother, jam gëzu shumë, sepse ka qenë një mundësi e mirë që njerëzit mu mjiftë mu ma shumë, me ditë kush jam. Por po ashtu ka qenë një mundësi e mirë une me njoftë Kosovën alë ma shumë, zhvillimin e Kosovës, mentalitetin. Dhe kjo ka qenë një mundësi e mirë dhe e kum pranu ofertën, por duke ditur që une jam të hinjë vetëm këtu për me kriju një të ardhme ma të mirë. Une nuk isha mujt me afol vetët në qëfëse i kisha hupa të 3 muaj e gjys, edhe kur dal jashtë nuk ka asnjë risi, nuk vazhdoj me projekte ose nuk më diçka. Dhe më thonë, nuk e kum po si ko 3 muaj e gjys, po i mrena, po bona i famshëm edhe pastaj e kum arrit gjithçka, po e kum po vetëm si një proces për me mrit e shkolla tjetër. Cila u konë shkolla që këtë është me arrit lume? Politika. Politika? Une përmes Big Brother kum provu me kriju paka shumë edhe më njoft njerëzit. Sepse dashti qëre një deputet ashti që kandidon, paka shumë ai do të me hina për emisione, do të me shkuna për oda, për më njoft mas pari. Une kum menu pak ma heret e kum shfrytzu Big Brother me ditë kush është Lumbardi. Edhe tashti do më thonë jam të provu me kriju atë farë transformimin prej showbiz në politik. Ka shumë paragjykime, edhe jam shumë okej me paragjykimet, në rregull është, sepse kam e pas gjithmonë kritika, edhe për kritika vonë mësoj zakonisht, edhe jam shumë jaft mi pranu, mi absorbu kritikat. Edhe, shumë e thonë, strategjia em ka qenë që kjo, edhe aspekti këmishës Rrogovës, e kena pas të ndaluar me folë për politikë, por unë e kom desh me dhoni signal ku jam të desh me shku, edhe e kom vesh këmishën e Rrogovës, edhe këto u të regu paka shumë cilën drejtim jam të desh me shku, pa fol heq. Pa fol, bash, pa thonë kur gjë e kanë ditë njerës këpu të marrit. Te përmende edhe vetë që ka me pas kritika gjatë gjithë kohës. Cili ke mendimet e njerëzve, ato mendimet e para, kur e panë që, hej, lumin politik? Mas shumë ti ka pas komente pozitive, që nuk është edhe e domosdoshme me qenë mu mirë prit pozitiv, amo për një me kam shumica e komenteve kanë qenë pozitiv, por ka edhe zakonisht edhe negative që i thujnë shakitit kryma ose psetin politik, qa jep ti Kosovës. Nuk do më thonë që gjithmonë dush më konë për shembull një mjek ose një jurist për me një politik. Për shembull, ti mund është edhe prej showbizit sepse ti e reprezenton një shtresë të popullit që nashta identifikohet me ty, apo kupton? Unë vetë jam te Krymasterin, edhe 2 semestra e Krymasterin, edhe pse që 6 muaj mas bigut halos kum shkuën vjen me këshyr ka jam qysh jam, se po tutna mos pun prej ashtu i krejt. Qazi orë 6 muaj hec. Apo domethënë unë kam edhe ato të mirat që muj unë mi dhon prej vetës eksperiencën time me sport që e kum pas, kulturat e ndryshme që i kum mujt me njoftu jashtë vendit dhe në këtë mënyrë po du me jap një kontribut modest për rinjën, për sport, për vendin tonë, sepse rinjia është e shenjtë, rinjia është e ardhmja e Kosovës, e në qoftë se nuk ka rinjë, kjo fillon më herët, në qoftë se nuk ka vendet punës, në qoftë se nuk ka projekte për rinjën që mujnë edhe pasionin e vetë në aspektin e sportit, për shembull me praktiku, normal që ikët rinjia, ama do të me kriju stresa të reja, domethënë do të me kriju diçka të mirë, por mos me lënë rinjën me ikë jashtë vendit, sepse unë jam i ri, ama unë jam këtu në Kosovë, unë jam të desh me dhoni mesazh me kërsen që me vendin tanë s'ka më mirë. Unë e kum ndru luksin, e tham shpesh që të shembull, luksin në Zvicër, domethënë e kum ndru me liri këtu. Atje nështë ka më pak liri, më shumë luks, po këtu kam më shumë liri, më pak luks.